Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu shpërndau sot mesazhin e shefes infektivit në qendrën spitalore universitare Najada Çomo, e cila prej 5 muajsh po përballet së bashku me ekipin mjekësor të shërbimit infektiv me virusin e rrezikshëm duke u shërbyer pacientëve të shtruar. Ne jemi sezonin e verës, ka kaluar 5 muaj dhe fluksi I pacientëve të paraqitur të shtuar në shërbimin infektiv ka ardhur duke u shtuar me smurën, natyrisht edhe me humbjet. Unë kam një apel për qytetarët që na ndjekin që gjithë të muaj punë intensive në shërbimin efektiv, që nga dimri deri në verë janë lodhje dhe punë e jashtëzakonshme, po kam një apel që ju lutem respektoni masat e thëna, që janë element shumë të fakët, që është mbajtja e maskës, ruajtja e distancimit fizik me njëri tjetrin, dhe frekuentoni sa më pak të ambientet publike apo situata ku grumbullohen njerëz sepse janë vendi më I rrezikshëm për të infektuar nga COVID-19. Virusi është midis jush, natyrisht që është dhe midis nesh si personel shëndetësor që ju shërbem juve. Ne jemi për të shërbyer juve, ju jeni për të mbrojtur shëndetin tuaj dhe për të paksuar numrin e personave që vinë në spital. Ndërsa ndau apelin e mjekes Çomo, ministri e Manastirliu kërkoi që çdo kush të jap kontributin e tij për të frenuar përhapjen e koronavirusit dhe për të ndihmuar ekipet mjekësore.